أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. من فتح رجليه تقن فتم الله سبحانه وتعالى أتى فلدرين ذبتم بريتي فعل لديهم كقوي أتى تسين الله سبحانه وتعالى كوزور نكاس كشتهم أتى الله يكهم نكاس كشتهم دشمويت تقدروي جبتم الله إبتني دبشق أشتهي جمعيتون مضرين بس محمد صلى الله عليه وسلم أشرب ذئب القول الله. فالله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ولتسلك نبس وفرق سوهوني الله نفريق تبتك ذا مصديس نبتم ستكجن مسلمان. جيت أشهد الله عز وجل في القرآن الكريم: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. فالله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ويدسل الكلمة سور فيك صاحبني الله ذافليسني قال تدريتا يوم تسمي الله إلى تسور تبراني في برتميرا أكوشي بينت الله دت تنقور تدي من فتاتي كفتور يفتور دماغ. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. يا نماني رشيانا الله عز وجل أوصي ميمير أوصي محمد صلى الله عليه وسلم في برد مكشية يان رسيب نفي جلو رسيب أشبيتات دجلو بيتات أشنهم بي دجلهم بي أشنزيا. روى مسلم في صحيحه عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه وأرضاه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
إن الله يرضى لكم ثلاثا ويكره لكم ثلاثا، يرضى لكم أن تعبدوه ولا تشركوا به شيئا، وأن تعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، ويكره لكم قيل وقال وكثرة السؤال وإضاعة المال. ترسلون إمام مسلم صحيح ندي عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه إذن طلق رسول صلى الله عليه وسلم كتان الله برجع يرضى، إن الله يرضى لكم ثلاثا، الله برجان بريو تريجا بان قديم يرضى كأبيكور الله سبحانه وتعالى برجان يرضى من قديم كأبيكور الله سبحانه وتعالى بريو تريجا ويكره لكم ثلاثا دس برجان بريوش تريجا نسيباني شدتات I kam daluar Allahu subhanahu wa ta'ala këto tri gjëra. E para është për obligueshmëri, e dyta është për tahrim, për ndalesë. Na tregon pra Ebu Hurera radhiyallahu ta'ala anhu se pejgamberi alayhi salatu wa salam ka thënë, Allahu ka obliguar për ne tri gjëra. Është i kënaqur që ne t'i bëjmë ato. Dhe s'pëlqen prej nesh tri gjëra nëse i bëjmë. Dhe ato i ka bërë të ndaluar Allahu azza wa jalla për ne. Inna Allaha yarda lakum an ta'buduhu. Allahu azza wa jalla ka obliguar që ta adhurohet. Wala tushriku bihi shay'a. An ta'buduhu wala tushriku bihi shay'a. Ta adhuroni atë të vetëm dhe pa shok. Pra mos i bëni Allahu azza wa jalla adhurim شوق مستبني شرك. إن الله يرضى لكم ثلاثا ويكره لكم ثلاثا، يرضى لكم أن تعبدوه ولا تشركوا به شيئا. كأبلكوا ورطا أدروني ذا مستبني شوق أدين أدرين أسجر كيش نبقيني بارني إسلام. الله عز وجل gjindët dhe njerëzit i ka krijuar për këtë qëllim. Ky është qëllimi i ardhjes së tyre në këtë jetë. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Nuk i kam krijuar gjindët dhe njerëzit vetëm që të më adhurojnë. Te ky hadith i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam në të cilin tregojnë 6 mesela, 6 tema. Nëse i memorizon dhe punon me to në jetën tënde, arri krejtësinë Allahu Azza wa Jall dhe shpëton nga hidhrimi Allahu Subhanahu wa Taala. Se Allahu Azza wa Jall, si të kohë pejgamberi alayhi salatu wa salam, yerda pëlqen me kuptimin ka obliguar, yekrahu s'pëlqen me kuptimin ka ndaluar. Atëherë nëse i bën këto 6 gjëra, me tri të parat realizon krejtësinë Allahut dhe përmbush detyrimet e obligimet tuaja. Me tri të dytat shpëton nga hidrimi Allahut azza wa xal, nga dëshkimi i tij, dhe kështu realizon qëllimin e ardhjes tënde në këtë jetë. Shumë njerëz i dëgjojnë të thonë çfarë bëj? Çfarë të bëj? Nuk din se çfarë të bëj. Nuk din se si ta kaloj jetën, kohën, ose shumë të tjerë ndjejnë boshtik shpirtëror për shkak se nuk gjejnë me çfarë ta mbushin këtë boshtëk, nuk gjejnë se me çfarë ta angazhohen dhe harrojnë se çështja e tyre në këtë jetë janë këto 6 pikat. Nëse i përmbush, po t'i shohësh, ngërthejnë këto 6 pika, temat kyçe të udhëzimit. Në të kundërt, nëse nuk respektohen,
janë pikat kyçe ku nis më pas devijimi dhe vjen i tërë shkatërimi. Allahu Azza wa Jalla na tregon në Kur'anin e Kerim se njerëzit dhe xhinët i ka krijuar me qëllim që të adhurojnë Allahun Azza wa Jalla. Atëherë, pra të njëri që s'din se çfarë të bëjë dhe nuk din se si ta mbushi ditën dhe jetën e si të mbushi përshtatën në zemrën e tij dhe e ka vetë ushqyer veten e tij se që të ndjehet i lumtur dhe i gëzuar duhet bëj për te i kësaj dhe bie preh e çytjeve e ngacmimeve të shejtanit kur ai është në rrugën e udhëzimit për të angazhuar me pjesë të tjera që nuk janë në programin, nuk janë në veprat që ai duhet të merret me tonë të tjera. Ka ardhur njeriu në këtë jetë për të adhuruar Allahun subhanahu wa taala. Kjo është gjë më e madhe që njeriu realizon në këtë jetë. Më e madhe, më e madhe se çdo pozitë që njeriu realizon. Gjë më e madhe se çdo tjetër që s'ka lidhje me të. Se sa pasuria, se sa biznesi, se sa pozita, se sa rritja dhe shumimi i fëmijëve e pasurisë është realizimi i adhurimit të Allahut subhanahu wa taala të vetëm dhe pashok. Yardalakum an ta'buduhu wa la tushriku bihi shay'a. Ka obliguar për Allahu azza wa jalla të adhurohet dhe mos i bëni shok atij asgjë. Allahu subhanahu wa taala për këtë gjë ka dërguar njerëzit më të dashur, pejgamberët, të dërguarit e tij. Subhanahu wa ta'ala. Wa laqad ba'athna fi kulli ummatin kemi dërguar të Allahu azza wa jalla në çdo popull pejgamber të cilët të rasin ani abudullaha wajtanibu taghut adhurojni Allahu dhe largohuni nga adhurimet e kota. E argumentet e tjera të cilët Allahu subhanahu wa ta'ala na tregon në rrezikun e shirkut, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bih. Allahu azza wa jalla nuk fal ti bëhet çok atij. Nuk fal. Shirku është mëkati më i madh. Shirku është mëkati më i madh. Nëse njeriu bën shirk, ka bërë mëkatin më të madh. Allahu azza wa jalla ka treguar e gjykuar se nuk e falë shirkun vetëse me tëvbe. Çdo njëri i cili vdes mushrik dhe banimi ti i përheshëm e zjarë i gjëhenemit është mëkati më i madh. En të gjale lillahi nidden wa huwa khalaqaka. Ti bësh Allahu shok në adhurim, të bësh shirk Allahu e ai është Allahu subhanahu wa ta'ala i cili të ka krijuar. Allahu azza wa jalla krijoi njerëzit për këtë qëllim, dërgoi pejgamber, njerëzit më të sjellur, më të mirë për këtë qëllim. Atëherë e ke të qartë se me çfarë mbushet pushtetu shpirtëror, me çfarë mbushet programi ditor dhe cilat janë qëllimet, aspiratat tuaja në jetën tënde. Të jesh abdun mukhlisun lillahi, të jesh rob i sinqert për Allahun azza wa jalla, të jesh rob i dashur tek Allahu subhanahu wa taala. Dërgohesh të mbatesh nga shirku e të kapësh fort pas adhurimit Allahu subhanahu wa taala. Këtë Allahu azza wa jalla ka obliguar, nuk ka shpëtim pa këtë. Adhurimi dhe shtimi adhurimit Allahu subhanahu wa ta'ala e veprat e shumta të adhurimit janë buroj, janë siguri, shtojnë bazën e cila përballon element, përballon të gjitha sprovat në jetë, e shtojnë bazën e cila është fuqia e besimit të njeriu për t'i bërë ballë sprovave, për të dalë me sukses në sprovat e jetës e për të përfunduar jetën e tij
njëri i sinqer, adhurues, dhe Allahu subhanahu wa ta'ala. Çështja e adhurimit është çështja më kryesore. Adhurim përfshin çdo fjalë, çdo vepër, çdo besim që Allahu azza wa jalla na ka urdhëruar ta drejtojmë te drejti subhanahu wa ta'ala. Është adhurim. Ky është adhurim. Dhe drejtimi i besimit apo i fjalëve apo i veprave të cilat jemi të urdhëruar t'i drejtojmë vetëm për Allahun azza wa jalla e t'i bëjmë vetëm për të, nëse bëhen për dikë tjetër posa Allahun azza wa jalla apo së bashku me Allahun subhanahu wa ta'ala, kjo vepër është shirk, është i bësh shok Allahun azza wa jalla. E shirku ka për një cilë është shirkun akbar, shirk i madh, ti bësh Allahu azza wa jalla shok në adhurim, dhe ka për një cilë është shirk i vogël, që është syemajësia, apo besimi në diçka tjetër, përveç Allahu subhanahu wa ta'ala, e të gjitha këto, shirk i vogël dhe shirk i madh, janë në mëkatet e mëdha. Duhet pendim i sinqerë dhe mos kthim në të. Njëriu ta përfundoi jetën e tij muahidun, mukhlisun, njësues të Allahut, i sinqerë për Allahun subhanahu wa ta'ala dhe realizues i cilësisë më të madhe të njëriu të drejtë është të jesh abdun lillah, rob i nëshruar dhe Allahu subhanahu wa ta'ala. Yërba lëkum en ta'buduhu wa la tushriku bihi shay'a wa en ta'tasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu. Tjetra në gjëra që Allahu azza wa jalla ka obliguar, për cilat na tregon pejgamberi alayhi salatu wa salam në këtë hadith, është të bashkoheni të gjithë. Wa an ta'tasimu bi hablillah, të kapëni të gjithë kort për lidhjen e Allahut. Është lidhja e Allahut, është se Allah. Lidhja e Allahut është shkallë e tauhidit. Lidhja e Allahut është el kitabu wa sunna, është libri Kur'ani dhe sunneti pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Wala tafarraqu. Wala tafarraqu, ne mos përçaheni. Mos përçari të se, përçarja është gazet, përçarja është ndëshkim, përçarja është shkatërim. Enta'tasimu bi hablillahi jami'an, të kapësh pas lidhjes me Allahu subhanahu wa ta'ala, i gjithë ummeti të vendosin dorën e tyre në këtë litar për të shpëtuar. Ai i cili e ka larguar dorën e tij nga ky litar, ka larguar dorën e tij nga shpëtimi dhe ka përhapur përçarjen. Nëse je i kapur me litarin e Allahut azza wa jalla dhe dorën tënde e ke vendosur atë, dhe nëse je i vetëm, je i bashkuar në atë që Allahu azza wa jalla të ka obliguar. E mos të ngurosh, e mos të mashtrohesh nga vetmia e nga ana tjetër të shohësh shumicën, sepse nuk njihet e vërteta në të formë, por e vërteta është në lidhjen e Allahut azza wa jalla, që është el-Kur'anu wa sunna. Kur'ani dhe sunneti pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Çdo gjë e cila është pjesë e kësaj baze është përçarje, është largim nga shpëtimi. Për këtë duhet kujtojmë se pejgamberi alaihi salatu wasalam na ka parëruar se do të ketë në momentin islam grupacione dhe njerëz të cilët do të largohen nga rruga e drejtë.
në përreguar se në umetin islam do të egzistojnë 73 grupe. 72 për tyre janë në devijim, janë në zjarë. Vetëm një grup për tyre është i shpëtuar. E shpëtu pejgamberi alayhi salatu wasalam për këtë grup, për ta fiksuar cili është grupi i shpëtuar dhe para e ndihmuar. Pejgamberi alayhi salatu wasalam ka thënë: "Hiya ma ana alayhi al-yawm wa ashabi." Është ajo në të cilën jam, a vetë ajo e cila është në atë, në të cilën jam unë sot dhe shokët e mi. Është ai grup i cili qëndron në rrugën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe në rrugën e shokëve të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam dhe ndjek bregëta e parë të lavdëruar nga pejgamberi alaihi salatu wasalam, tri brezat e parë. Dhe nuk del nga besimi dhe rruga që ata kishin në doqën. Nëse njëri u ndjek këto grupacione, këto grupe në të cilat në kokën e tyre ka një shejtan i cili i çon ata për në zjarr, ka humbur shansin të jetë i udhëzuar, rrezikon të humbasi shpëtimin për gjithmonë. Kështu që besimtari kur dëgjon porosi, këshilla, urdhëresa, ligjet, mediton dhe reflekton dhe vendos program për veten e tij, të jem adhuruës i dhejnë për Allah në kësë vëgjet, e të kërkurën nga shifu, dhe të bashkohen me shëgjërin islam e me gjemati islam, gjemati i cili është Ahmet, Mëshirë, ndërsa përqarja është ndëshkim, adab, e vendos të dyrë, që nuk do të dëmarë asnjë nga shkaqet që futin përçarje në umetin islam, apo e bëjnë atë të largohet nga ritari Allahu subhanahu wa ta'ala. Në një transmetim tjetër është shtuar në këtë pjesë: "Wa antunasihu man wallahu Allahu amrakum." Ta këshilloni atë që Allahu azza wa jall e ka bërë të pari tuaj. Kur një shoqëri islame ka të pari në tyre, si li i drejton në Kur'an dhe Sunet, obligohet që të japi çdo individ, më aq sa mundet, kontributin e tij të sinqert për përmirësimin e gjendjes të shoqërisë islame dhe mbrojtjen sa ka mundësi, duke të marrë shkaqet prej tyre, këshillimi i sinqert ndaj atyre që janë të parë të juaj dhe drejtojnë çështjet tuaja. Këtë janë gjërat që Allahu Azza wa Jall na ka obliguar që plotësojnë dhe ngërdhejnë dhe është pjesë në këtë hadith, çdo pjesë e pesë, të adhuroni Allahun e mos i bëni i shokati asgjë, të kapni i bord pasuritarit Allahu subhanahu wa ta'ala, e mos përçoheni, e të këshilloni atë që Allahu azza wa jall e ka bërë të pari e çështjes tuaj. Alhamdulillah, Rabbil
العالمين وأفضل الصلاة وأتم التسليم على نبينا محمد. في سفية الحديث إشكال بيغمبر عليه الصلاة والسلام لتفسير الضغط ويكره لكم قيل وقال. الله عز وجل أوران نسبجان كان دلور قيل وقال وكثرة السؤال وإضاعة المال. قيل وقال أن تشتين كثرة السؤال أن تريد الشنطة وإضاعة المال أن هم يا شبريني بسويس وتشوهن مدمندية urdresat e ardhura në këtë hadith shohim se si me pak fjalë ka shumë kuptime dhe ka një siguri të madhe, të plot për njeriu besimtar i cili punon me hadithin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Marrëdhënia me fije dhe Allahu subhanahu wa taala, marrëdhënia me ti dhe njerëzve, marrëdhënia me çka ka ai në posedim në vetveten e ti. Atëherë çdo drejtim i jetës e sheh të marri drejtim në fjalën e pejgamberit alayhi salatu wassalam. Kur adhuron Allahun me sinqeritet të vetëm dhe pashokët, dhe ka për shpastrimit të Allahu subhanahu wa taala dhe sunetit pejgamberit alayhi salatu wassalam, ke rëguar çdo lidhje me sjellën e Allahu subhanahu wa taala. Këtë pjesë e ke dëftuar sigurisht që njeriu është kapimtar dhe shpëton nga gabimi, por një njeri i tillë adhuruës i drejtë ai kthehet shpejt me pendim. Ndërsa pjesa tjetër në këtë hadith është se këshillohesh të kryesh detyrat shoqërore të parit e muslimanëve e këshillohesh me sinqeritet, me formën e duhur e caktuar në argumentet e fatit. Me hikme, me urci, me buci, momenti dhe vendi tu. Ndërsa, duke eliminuar tile lokale, tha dhe tha, u tha dhe tha, ta se teme, mere së bjarë, filani u martua, filani të runda, tjetri shkoj të tu, tjetri e ndja tje, mere së me qeshtit e botës, min husni islami në mërdi, njëri dhe ka islami e mirë e përsosur, kur të në kumë më e ani, dhe në gjëra që nuk i interesën. E shpër kafja, simboli i të shëtërim. Hajde për një kafe, barës hajde për një të shëtërim. Se nuk plasti njerëzit në përgjithësi, përveç atyre që Allah Azza wa Jalla i ka mëshiruar, vetëm se për çështjet e tjera. I gjorës ai njeri që merret në të tjera dhe haron dhe vetën. Qaj për lokatin tëndë, kujto çështjen tënde, njeri u del i vetëm për para Allahu subhanahu wa ta'ala. Qëti me njerëzit dhe botën, nëse ti e ke kryer obligimin tënd fetar në shërbimin që duhet të bësh për shoqërinë, nëse ti e ke këshilluar shoqërinë, ke bërë detyrën tënde si besimtar, i sinqert, me pastërti, ashtu siç Allahu Azza wa Jalla ka urdhëruar, bil hikmeti wal maw'idati al hasana, me këshill, me urdhzi, në kohën dhe momentin e duhur. Nëse e ke kryer këtë pjesë, atëherë qëti me pile o kale? A i tha dhe kjo tha dhe tha shëtërë.
a i cili merët me fashetele dhe në mime, ka ndëshkim të madhë. Ndëshkimi i këtyre njerëzve fillon në të tjerë, se nuk ka shansë pa arritur në një poshtrim këtë njeri. Vjen në një moment, pallafaqohet me robërit e Allahut në të tjerë, poshtrim marrë në fjalë. E vendos njeriu vetveten e tij në pozicion poshtrues. Si takon besimtarit të poshtrojë vetveten, pra të ndërmarrë shkaqjet e poshtrimit. Lakronga, sa shëdeni, ke babi mami ithmen, këdipen, në një haddi dhe bikulli ma sëmja. Në ato një jut, gënjeshtë, që të lasi qdo që është i ka të gjuar, dë gjon dhe vdek, s'ka se si shpëtoj të njëri në gënjeshtë, e sa i mamë është rëziku i gënjeshtës. Këtë të suaj, të shto shpytjet, të shto shpytjet në banë disa kuptime, të shto shpytjet njëse, ku ishe, ku erë, dhe që bonë, të marrë shpytjet. Sa të vendosë shkjetin në sikret, në kita konë për shkjetaj të pozitetin në sikret. Si e bërët, kur e bërët, qëpar bërët, a erdi, a iku, dhe erdi njërzit në qeshtin e tyre. Kjo është këtë të suaj, shtimi të pytjeve. Kuptim tjetër, është këtër të suat, shtimi i lypjes, ti lypës njërës, më jetë tjetërit, më jetë tjetërit, më jetë tjetërit, më jetë tjetërit, kjo është pozicion poshtrimi dhe ullje, pësintari, nuk i ta konë të nëmbarë si vetën e ti në një pozicion të tijë. Por, për ullje për para Allahu Subhanahu wa Ta'ala, o e fështë i ullje Allah, dhe shpalos dhe të regon në vojshëmërin e ti, pra Allah subhanahu wa ta'ala dhe iluzet Allah më të zëvëgjën, dhe me rizën, kënarin, me imanin, me dhe vojshëmërin e ti. Kuptim tjetër këtë ka të zëtuar, të shto shpytje në vetë, për qitë të tjera ku ka ndohë, por nëse ndohë kështu, si të bërë, po kjo, imaginon qeshtet e cilat nuk ka ndodhën, do të ashtu të ndodhën, dhe tonë përgjitje në të gjitha variantet e mundshme që mund të ndodhën gjëja që e ka ndodhën. Dhe gjëtë të cilat ka ndodhën, nuk e punuar në tonë, dhe e përkupuar për gjëja të cilat do të ndodhën, dhe mundësisht i do të gjitha variantet që mund të ndodhën për të gjëtje, që të kesh sa më shumë përgjitje, që sa më shumë argument të gjesh, që kur të alesh edhe punë papunuar, ke lënë 4 versione papunuar. Këtër të suaj, shto shpitit e debata. Vo është barë, maj. Të humë është pasuri. Pasuria është një merë, me i si nga Allah a zë vëtër. Më të bëjtë për satë në dhe, më të shpenzo në haram, la të bëtë vjetë. Më të shpërdojo, shpërdoje që të fitosh prej saj në këtë jetë dhe një jetë në jetë. Bëj mirë, si më mirë, me atë mirë si që Allah azzë më gjithë ka dhëmë. Vë ma bikumin një ametin, temi në Allah. Shdo mirë si që e keni në Allah azzë më gjithë. E nga shukri, falenderimi Allah azza wa jalla për mirësitë e tij subhanahu wa taala, është të syret arsuti në Allah azza wa jalla për qëtë në atë mirësi që të kanë. Shënëtër e të për halal, nërgohë nga shkenzimi i pasurisë në haram, se je më së falenderuës, je më patar, zhytësh në mëkate, zhytësh në devijime, mbulohet zemra, e rësohet qikimi, vërbohet shpirti. Inë në mubedirina, ka në i kvarë në shriatin, shpërdërruasit, në mblezit e që i kvarë. Po në kujtes, në shpërdërin, mblirë e pasurin, për të kryer të gjitha obligime, që Allah asë të të ndërkuar në do, në të tjetë,
në vërtetën tënde. Allah pasojë don që kur njeriu i ka dhënë mirësi të duket të tij, nimeti Allah subhanahu wa taala. Detyrimet që ke ndaj familjes, detyrimet që ke ndaj bajbisit, detyrimet që ke nëse një nevoja ndaj komshiut, detyrimet që ke nëse një nevoja ndaj shoqërisë, detyrimet të cilat i ke ndaj ummetit islam, dhe mos u mashtro pas kënaqësisë në këtë jetë, e të harrohesh, e të shpenzosh pa llogari. E atë pasuri që e patën, cilat ishte mundësi shtimi në shpërblime, e shpërdorove dhe humbe shanse të mëdha për të realizuar kënaqësinë Allahu subhanahu wa taala. Shikoni pra porosinë e pejgamberit alayhi salatu wa salam. Amari njeriu këtë hadith e përpiqet të punojë me të derisa përkujtohet me një hadith tjetër, edhe kështu me atë hadithin tjetër derisa përkujtohet me një tjetër, lidhet përkujtimi pas përkujtimit, njëri pas tjetrit, dhe i shtohet bindja, dhe veçmëria, përkujtimi, sinqeriteti, besimi, qëndrueshmëria në vetë, dhe e gjen veten ka punuar me të gjithë sunetin e pejgamberit alayhi salatu wassalam. Sepse ky hadith dhe të gjitha hadithet e pejgamberit alayhi salatu wassalam, të cilat përfshijnë temat kryesore të islamit, kanë siguri, garantim të plotë që njeriu nëse punon me to ka përfshirë të gjitha çështjet e besimit, e guzimit. Ashtu që shka ardhur të një transmitim ku pejgamberi alayhi salatu wassalam është pyetur se çfarë të bëjë njeriu pasi janë shtuar shumë argumente, çështje, fetare. Këtë në shëra e të islam, pa, nëse vjetë i ma shmën, nuk i ma në. Për ka një formë që si të mahen men, me punë. La e zanë në islam në të rotë të në piti të ila. Nëse e ke gojën që të morë, të njërë me dikri në Allah të së të gjenë, atë herë të përkujtojsh. Ta mundë të Allah të përkujtojnë, ta mundë të Allah të gjenë punosh, dhe ja kështu ti e memorizove islamin, me shpirë, me mendje dhe me vetë. Dhe kështu, duke lidhur përkujtimin pas përkujtimit, dhe duke marrë njeriu detyra pas çdo përkujtimi që dëgjon, po, nga sot, do të punoj kështu, dhe nga sot, do të bëj korrigjime në jetën që kam jetuar, dhe do të kthehem kështu si që ka ardhur në të hadith. Më pas të përkujtimi tjetër, të njëjtën gjë për tjetër, dhe e sheh vetën tërësisht të ndryshuar, tërësisht ashtu si Allahu subhanahu wa taala na ka urdhëruar. Dhe nëse ndodhe pa dyshim që të ndodhe dhe njëri u të shpëton nga gabimi dhe të metat, vjen për kujtimi tjetër, për kujtohet, kërkon falje, dhe kështu vazhdon jeta e tij, në atë që Allah azza wa jalla ja dha, ka pëtyr, ka obliguar për ne, dhe shpëton nga hidrinë Allah subhanahu wa taala, dhe shpëton nga rënja në ato ndalesa që të heqin hidrimin Allah subhanahu wa taala dhe dëshimin e tij të madh. بسم الله الرحمن الرحيم نبينا هذا الذي قد يجون كان تيجي نبينا وقال أقيم الصلاة